Njëjti ministër nga hetuesit italian është rrirë edhe në vendin tonë. Policia e shtetit njofton se ka identifikuar dhe ka shpallur në kryqëzim 4 persona, të cilët besohet si përkasi një grupi kriminal në Shqipëri. Mësuesi në kërkim janë shpallur MB 34 vjeç dhe UB 36 vjeç, vëllezër me origjinë nga Dibra, si dhe EP 39 vjeç, banues në Tiranë, dhe BG 31 vjeç, banues në Vlorë. Sipas autoriteteve italiane, këto persona në bashkëpunim me njëri tjetrin kanë trafikuar sasi të mëdha droge. Hetimet kanë zbuluar se grupi operonte midis Ekuadorit, Belgjikës, Francës, Spanjës dhe Italisë. Organizata besohet se drejtohej nga dy vëllezërit me origjinë shqiptare, të cilët duke shfrytzuar burimet e konsiderueshme financiare, rekrutuan punëtorë të drogës në Itali dhe Shqipëri. Madje, ato kishin projektuar dhe testuar një nëndetëse të vogël e cila mund të pilotohej nga distanca, ndoshta për qëllime transporti droge. Në total u sekuestruan 204 kg drogë, përfshirë kokainë, hashish dhe marijuanë.